Dritan, unë nuk jam këtu për të bërë shaka, unë bëj, patjetër bëj humor, edhe humori im bezdis shumë ata që janë kundërshtarë të mitë ose kundërshtarë tanët, më vjen keq, s'ka problem për mua, po nuk bëj dot ndryshe, sepse unë nuk shaj, nuk shaj, nuk ngre e ul njerëzit, o kriminel, o hajdut, o maskara, o mafioz, o qen bir qeni. Këto janë forma barbare komunikimi. Më pëlqen të përdor satirën. Dritan, unë nuk jam këtu për të bërë shaka, unë bëj, patjetër bëj humor, edhe humori im bezdis shumë ata që janë kundërshtarë të mitë ose kundërshtarë tanët, më vjen keq, s'ka problem për mua, po nuk bëj dot ndryshe, sepse unë nuk shaj, nuk shaj, nuk ngre e ul njerëzit, o kriminel, o hajdut, o maskara, o mafioz, o qen bir qeni. Këto janë forma barbare komunikimi. Më pëlqen të përdor satirën.